se vini në vlogun tim. E nisim videon, vajta të këtë përdora, shonat që fargjëndi jam. Por do lahem tani, vajta pak të këfosta se duhet të meja 2-3 gjëra, dhe vajta gjithashtu edhe të këtë përdora të kregu dinamo, edhe gjitha disa gjëra të zeqme se se kishtë në ingjë. Edhe hargjuam, sa hargjuam, 11.000 lek. Vetëm këto 3 bluzet mora, edhe i mora tek sektori për me shkuj. Mora këtë jelekun e kuq. Kam një jelek shtu dhe duket shumë bukur me jeans, me pantalona, për gjithashtu edhe me funde. Është kështu oversize, më pëlqen shumë, për tani që shikoj më zdukem si... Se kemi pasur uniformën e 19-vjeçares, kështu me të kuqe. Nuk besoj se është i lezetshëm. Ka këtë ngjyrën shumë të bukur, edhe pse tek kamera nuk duket mirë. Po i provojon këto, me që do lahem. Mora pastaj këtë. Është kjo firma. Këtu. Është extra large. Shumë bukur, është grimë, pëlqen shumë jakave, sepse mund ta vesh me kanatiere, por është duket shumë bukur që të duket pjesa. Dhe kjo është e preferuara ime, është kjo firma. Kështu. Edhe është kjo ngjyra, kafe e pjekur. Për këtë kam shumë pritshmëri, se mendoj se do mri shumë bukur. Po i provoj një herë tani dhe të futem për të larë. Gjithë dita më iku në treg, vajtë ora 2:10. Edhe për të shumë edhe të gatuaj, që kështu them të porosis nga jashtë. Po i provoj. Kjo që nga yll e bukur, më pëlqen shumë si riktu. Edhe mendoj se më shkon, dhe materialin e ka shumë të mirë. Kam shumë qef, normal nuk do të vesh me gjinë, se dua të vesh me pantallona. Kam një palë gjyrë kafe, edhe me ripë. Shumë e bukur, më pëlqen shumë. Kjo pjesa këtu e fasë. Kjo pastaj që nga Pearl, o sa bukur që rinka, më pëlqen shumë se është edhe pak oversize, por do t'a vesh me bluzën me këtë shkurtra të bardë, edhe do duket shumë bukur me pantallona, me jeanset të bardha ose edhe me jeanset pak ngjyrë më e hapur, ose me funde, ri shumë nice, shumë bukur. Po provoj dhe atë bluzën tjetër, këtë grinë që mora. Më pëlqen shumë kjo jakave, se t'jep mundësin që t'a veshësh me diçka të barë dhe jep këtë kontrastin shumë të bukur dhe duket veshja shumë e plotë. Ja dhe kjo që ishte ngjyrë gri, edhe kjo më pëlqen se si më ri, t'i është sikur paska këtë goxhat varën, ndoshta kur të lahet, do sheshohet dhe do jetë më mirë. Dhe këto ishin gjitha gjërat. Ikën lekët. Nuk e sargjëm shumë, shëqyru për mbajtëm, se ndonjëherë vemi të këtë përdorat, në kapa e euforia, ose i fiksimi, se unë e kam jo përgjë, dhe blim gjërat të panevojshme që nuk do t'i veshim asnjëherë dhe hargjëm këtë para. Duhet që të bëj edhe një reels për në Instagram, që këshu më ndishtë në Instagram për një support. Hello! Përshëndetje, do themi më gjesë, se jam sërë gjithmonë që hapë video në herët, por no, është orë 2, mora pak me editimin e videos, dhe sa po e postova në YouTube, gjithashtu e bëra dhoma nga nga tjetër, sepse në zora disa roba të klake mund dhe do t'i ndjerë në orën 3 dhe ato, që i njoftova gocat para një orë, para gjusë moret, që do në zirë në orën 3, sepse gjithë më kur në zirë roba më thomë, pëse nuk në njëftove para, që të rrimë nga të tu, që të shohim, dhe pëse jo, të marim dhe një gjithë se shiten direkt. Edhe tani duhet të reguloj pak këto robat, por ndërkohë nuk kam njësër akoma fasting, sepse dje e mbyllon në orën 9 dhe doja që tani si a pak më vonë, që të i kema të 16 orarshin, është ora 12, që e ka këtu, është 12:00 qerek, do ikit që të blenë në një gjë që të gatuaj edhe të vita havuk. Do shta bëj makarona, si që bëra, nuk dhe tërgova recetëm, do shta të bëj me kërpulla me bacon edhe me gjërat të tjera. Edhe të dalim të këmarketit të ble pana, sepse nuk kam pana, do t'i hedhe dhe pak tartuf makaronave, sepse i kam shumë qep. Me tartuf ka shumë të mirë, dhe më kam pjetu tre goce, sepse i hola në...
në Instagram, se ku e bleva salsa në tartufit, e kam bler tek MD-ja, e ka shumë të mirë, kushton diku te 2000 lek, e përdor edhe për sandwicha, mund ta përdor ne edhe për makarona, për çdo gjë tjetër, për pica që bëni në shtëpi. I jep shumë shije të mirë. Më pëlqen shumë, qose e keni qef. Të marr edhe 3 organizuese si ato që mora herën e parë për frigoriferin dhe dua t'i vendos tek sirtaret që kam tek bufeja tek. Bajta pak edhe në bank, pagova qira, mora edhe disa gjëra tek marketi, ndalova pak dhe tek linja me 1600 lek, mora këto organizuset, mora prap 2 cop, që të organizoj pak bufen. Luqi në gjumë, tani u zua, mora vaj, 2 shishe, peru, do t'i shoshe dhe ty. Mora një brusketi, këtë herë ndryshova, e mora një kërpudha, i zgoza e një. Mora mandarina shumë pak se si shenë tira, mora 2 amita, pana, mora dhe një cin, kam shumë qesa, vetëm rozë. Hodëm edhe kërtuda, edhe koj skuqim. Të bashku dhe hedim pak tartu edhe panën. Mirëmëngjes nga dita tjetër, tani po dalë, sepse kam takim për thojnët, edhe do ikim që t'i bëjmë, këto janë bërë me tush. Njërda në shpi dhe bëm disa dëme të vogla që t'ju atërgoj tani qëfar mora të krosmani. E ushi bëri dëme Ruqi edhe për ty, se bleva dhe për Ruqi, nuk bleva vetëm për vete. Edhe t'ju atërgoj qëfar mora, një morëm Ruqi gjera shumë të mira. Heqin mirë paton, thonë t'i bëm, dollëm këtë gja bukur dhe shumë të pastër. Ja ku janë tani t'ju atërgoj pak thojnë të shkurtër, thjesht me manikyr gjelë. E dhe bëm dhe këtë efektin perë, duken shumë të pastër. Kushtuan 8000 lek. Këto hargjimet e mëngjesit. Vajta pastaj piva diçka tek mosheria. Më qërasi dhe njëra
Gato, vajzat e më shërja që më ndjek edhe në YouTube, që falenderoj shumë, ta më që e me tjet, më soli pak mol, jeshile, ishte aq e mirë, shumë, shumë, shumë e mirë. Pastaj, vajzat e kërdoskanë, që të bler disa gjëra, doja të merja një pudër, pastaj mora dhe këto merat. Por në fillim fare, vajta se doja që të merja ushimin për Rucin, se s'kishte marketi këtë firmën që Rucin e adhuron, dhe ja mora atë madhe, mirë që e kam pak larë kërë ospani se kam të lagja, edhe mirë që se kam të këmarketi, mas të marja të kokrat që si ka qef, këto i adhuron Rucin, edhe kjo kushton të 11.000 lek, po shumë, është 1.9 kg, përsa të të tjera 300-280 kg janë, në mirë bje me qëmim, bëjmë ekonomia Rucin. Po, të jetë për të, i hatë të gjitha brënda ditës. Po do t'i hapë i rrëva pastaj. I mora këto. I mora Rucit pastaj. Ua, si e dalon që është pra të pritë Rucit i tregojmë. Pritë Rucit me ratë bëjmë gjëra. I morëm si këto të lëngshme. Mundoj mos t'i japë shpesh se të e zë barku. I mora pastaj edhe si këto. E mu sa e di që jam për ty. T'ja hapim një tani Rucit. I mora tre copë. Jo, paska marë katër. Edhe si këto, që ti përzjej Rucin, ta hapim një tani, po ja hapë që unë i të bëjt që këllë, shikoni si rritë, flet kastile. Ta hapim, e urej aromën e këtyre, po, Rucin i ka qefa. Tash ushim Rucit, lëva pak, sepse doja që ti përdoja njerë të pasaj të tregoja dhe produktet dhe mendimet e mija. Mora këtë fondatinën nga L'Oreal, ma sugjeroj ajo vajza që një nga vajzat që punon të Crossmane dhe falenderoj shumë sepse janë shumë të sjellshme dhe shumë të mira dhe më pëlqeu, i thash e dua që të jetë pak me shkëlqime dhe mos të jetë shumë e thatë dhe mos të krijoj krisje në fytyrë dhe e aplikova tani në fytyrë dhe shikoni ka shumë shkëlqim, nuk kam vendosur fare highlighter edhe më pëlqen se dhe këtu nuk është krisur edhe kushton të kjo 15.000 lek, kjo është kënë numri këtu qofë se keni afërsisht gjërë në fityrës me mua, më përqen. Tani do të përdorë në përdit shmëri, por si sot herë e parë që e përdora, oke ishte, mora pasaj këtë korektorin që e kam marë edhe më përpara, shka u bëra, së përpist, edhe mora këtë 00-on, edhe ja si duke në sytë, duke në godja mirë, ka ikur e pjesa e nxirjeve, ishte shumë natural, edhe shumë i barët që të vijet të re nuk është, do me thënë mua sugjeroj, i kam flokët shumë keqë, do i kishit lajmë, ka vendu të tushin, tani do i kishit lajmë, gjithashtu mora pastaj këtë shkëllqyesi nga Catrice, ka këto dzidzat gëqa të bukra, është edhe këshu me efekt fryrës, të qpon pa, kushton të 6200 lek, kurse kë korektori, ishte 16.300. Edhe e kam bërë tek buza, këto dhe më pëlqen, i bukur është. Pastaj, mora dhe të fundit, këto sponqat që ishin, nësa le kishin këto me, më falini, sponqat kanë qenë 16.300, këj ka qenë 15.000 lek. Këta sponqat gëgja shtrejnë janë, se në Gjermani kur i players i janë më lirë, kësë ka marrë dhe në Gjermani herën e fundit mora 2, por nej, se sa t'ike unë Gjermani, ose sa t'mi qoj i erë, se thash po i marrë, sepse kësha ngellu vetëm me një furqë, edhe që aplikoja dhe nuk është më pëlqente se nuk të jepte një efekt sa më natural në fityrë, ta bënd të via-via, e këshu ashtu, thash me mirë po marrë sponqë, punë madhe që janë pak më shumë lekë. Edhe Rucin që kam baruar ushimi dhe tani po qanë. Hajde, Ruja, hajde shpun, hajde. Edhe unë do iki që të lahem. Edhe kemi plot pun për të bërë Rucin. Hajde, për që ushimi të? O të keqen, o të keqen që komunikon me mua ti. Do prap, jo prap. Do am kokra, jo ushim të lëngëshëm. Nesër prap ushim të lëngëshëm. Edhe kështu njërës. Po, u, së për të regova sa bëri totali, gjithë të gjërat të voçkla, kushtuan 66.000 lek. Ja, ku është dhe fatura. Po, duat të sistemoj pak bufen, edhe gjithashtu të dyra, të tre raftet që kam këtu,
Ti rregulloj edhe distribuoj sa më mirë. Por të rregulloj një bufet pastaj lolahem. Mish do bëjmë punë të shtëpisë pastaj për relax. Që ti fusë edhe një dush kokos. Që më janë vajisur shumë, na keratina njerëz mos e bëni sepse shumë ja vajiset flaku, do vuani, më dëgjoni. Si që shikoni, kam tjerë të gjitha erëzat që unë përdor, edhe më ishë bërë shumë rëmuj. Dhe pasrova gjithë këtë sirtarin këtu, kam vendosur këto organizuset që bliva për frigoriferin, por që do të përdor për rafën, në marrë disa të tjera, në 1600 lek kushton njëra, dhe janë kështu të te i dukshme dhe jam fix për raftin tim, do më thënë. Për masa, nuk ka asnjë problem. Që kështu po i sistemoj dhe duja të regoj dhe në fund se si do të... Koni sa mirë u sistemuan që të gjitha gjërat, këtu vendosa çajrat, pastaj këtu kam fruta të thata, erza, praperza, edhe të gjitha shumë mirë dhe të sistemuara. Këtu vendosa dhe kolagenin, vendosa që duhet ta nis me patjetër, vendosa dhe vitaminat që unë pi, që janë këto. Ja. Për imunitet. Me këtë për parsen, kjo është shumë e mirë sepse nuk futuj, edhe kur la jenët është fantastike, të këtë demo e ka marrë, është dhe me vibe Christmas, por në ka një, por ka një përshlindjet festa, por unë këtu e lëkte dhe da përtoj që të gjithë ditit, se është shumë e mirë. Edhe gjithashtu, si që po ju thoja, do vete prapë këtu të lagja, të marrë organizuset të tjera, do shikoj dhe njëherë se do më hapet 1.3 euro këtu afër lagjes. Mos kam dhe ata organizuese, sepse është shumë mirë kur të organizuar, sepse nuk të bëhe rëmuj, duhet të organizoj dhe sirtarin e tretë, që uaj unë me ersin, ku kemi aty ilaçe, kemi letra, kemi kontrata, qa nuk kemi aty, gjitha budalliqe të shtëpis, budalliqe jo, po, do me thënë, aty ka të çdo gjë, qofë se mune hapë, gjen një qese të zezë, gjen kasetën, për festën apetarës, shpresoj që mos të më jetë prisha, është thyer pak tu, po shpresoj që të bëj punë, do i këtë të shkojnë në një studio dhe t'i themë në qovë se mund të ma bëj me disk, edhe po e lë këtu, ja këtu që të kujtohem dhe kur të dalë nesër, që do i këtë pak t'i këtë dhëllëja sepse duhet të qërë me post kamerë, dhe një vajze që e pleu, edhe... Ti them që ma këthejnë në diskë, do t'ju vendos pak vetën time në që fëse ma këthejnë, kur kam qenë të fesa vetërës në klesë të parë, të më shikoni pak. Edhe dua që ta shikoj vetëm, kam shumë vite pa e parë fesë në vetërës, edhe kështu. Më përshër shumë fondatina, i ka një shkëllqim shumë natural edhe, se po e shikoja vetën aty. E kështu, qa nuk gjenë këtu njërës? Dërashka, gjenë... Kas telefoni, gjenë pilache, në rrasër që është kësirtari që i ka të gjithë e gjëra dhe është më rëmuj nga të gjithë, përndaj duhet që ta organizoj. Në në dërgullëm që këtë raftin, do të afshi edhe do t'i vendosë disa gjëra cute, disa do t'ja heqë, edhe raftin e bardës, edhe kështu, duhet merë me sistemim, sot është ora 3 dhe në orën 8 këtu më keni. Hapë pak edhe kompjutërën që të vendosë në një seriale, me ndo një video, se kështu më kështu. Bëm disa punë shtëpje, bëm shpinë dzitës, edhe tani do gatuaj gjellë me patate, dhe është ora 5
e 40, edhe unë duhet që të ha para orës 7. Që kështu po e përgatisim tani që të bëhet për 40 minuta. Nga dita tjetër, jam këtu në toalet po marru nazën time që e lash mbrëm. Edhe nisim ditën duke dal. Ty tregoj pak outfit-i. Nga tua tregoj veshje. Kam veshur peluche të madh, gjur kafë që është shumë i bukur. Shikoni sa cute që është. Me rip. Këtë bluzën që morëm tek të përdorura që va tregova, e lam me hepurosa. Edhe është leshtet të mbash shumë grotë, çantën e zezë, këto këpucët e më dhatë të Sarës, edhe syze, ja, kjo është veshja për sot, edhe do dalim në blok me ona, brenda jemi për bukur e bukur shumë. E do t'ju marim e vete. Lately you don't feel like yourself, you kinda hate it. You suppress all of the thoughts in your head, it's complicated. You hide your pain, but I can see it etched on your face. I know the feeling, swear you're okay, but you're barely breathing. Don't you walk away. There's a feel you're getting lost, I feel you're trailing off. I feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal. Never been fucked up. Ce ne și pomea în tir în tir. Arritëm në shtëpi. Aruke. Aruke. Erdi rewa në shtëpi, dhe rewa tani është ora 2:20 dhe unë ndërkohë kam thënë Haruçit që në orën 4 do nxjerrë disa rroba tek laki i mund, që kështu do i bëj gati. Do bëj disa foto dhe do më kisha veshur këtë bluzën dhe bëm disa foto sa të bukura. Thjesht këtë në mëngjes nuk e hapurosa shumë mirë. Edhe këtu tek krahët e të fotë ma doli pak sigurë kështë e korosur fare. Po unë e korosa njërë si petoha, po nese, doli shumë të doli bukra sigur. Foto, jo të vë tregoj pak këtu cfar foto është bëm bashkë me Ola. I bëm aty tek kuvendi. Do dalë është super cute. Shkoni së bukur që kanë dalë. Më ndishtë në Instagram, se jam gëgja aktive dhe poj kombinime shumëtëse, që shumë ndoj. Të bëjmë edhe get ready dhe të misa më shumë. Edhe tani të futëm i punës, që të bëjmë ato roba, sepse i ka mendosë vetës disa gjëra në listë që duat i ble. Edhe të shes disa që kam, që nuk i përdor, plus kam e shumë roba të reja që më kanë sjetë bashkëpunimet. Ty është i kam pak të vogla, nuk janë shumë stilim. Edhe po mendoj që ti shes edhe të plej një gjë që i ka vendosur qëllimet e stime, që do të la tregoj më vonë kur ta realizojmë. Ne porosisim Gjermanisë këtu se gjejmë dot. Bëra dhe fotot, presim tani orën 4, thjesht doja t'u tregoja këtë xhaketën sa e adhurueshme që është. Është nga Hanoja. Edhe unë kam një si kjo. Okej, një do ta ndjek për shitje. Është super mbrapa e hapur. Shumë e bukur. Përse këto pantallonat i kam pak fare të vogla, janë nga Nike, nuk i kam vesh, vetëm një herë kam veshur, kam pas bashkëpunim, por
edhe i nxjerë. Jam shumë të bukur dhe të tregojnë trupin bukur. Që kështu më ndishtë të klaki më shumë. Hello, nga dita tjetër, mua më zuri gjumi në divan, duke par Big Brotherin, edhe kam fjetur në divan. Pa marë robat, do me thënë, kam fjetur me ato kuvertat që lënë gjithë mund të këtë divani, ku shikojt në një film, në një gjë që kam pak ftot, edhe u zjova në orën 8:30 bashkë me Rucin, më kështë bërë shoqëri, as Ruci nuk ishte vajtor nga dhoma e gjumit, se ne flem gjithmonë të dy, në që se unë flek te, dhe Ruci do vi bashkë me mua. Edhe jam zuar pak me dhimbje kocka, shë kështu ashtu. Edhe u bëra gati, kreva pak flokët, se i kisha kështu. E keni parasysh kur i bëni me onde dhe ditën tjetër i keni pak si të ashpër, okej, duhet që ti merrni kështu dhe ti krijni pak onde dhe hapen dhe bëhen goxha lezetshë, mund të vini edhe pak vaj, po thjesht nuk doja që të më vajiseshin. Bëra pak make-up, shumë të thjesht. Sot është e diel. Është ora 11:22. Kuso, ti është për fokus të një hapra moj. Ah, unë fik fare telefoni. Edhe do iki që të marë fruta deti, do t'i marim në zgarë sot, do t'i bëjmë kastile. Ty sepse kemi një fest të vogël, që unë duat të bëjmë një drek shumë të mjë për të dashurin ti, për një arritje profesionalet të ti. Edhe, kështë të da jetë. Do iki pak edhe të përdorura, ndërkohë që do pres oktapotin dhe kërkalecin që të piqet në zgarë, sepse do e pjekim aty ku marim gjithmonë peshkun, që e ka shumë të shishëm. Ju a hem të reguar dhe vëndin, peshkë Vlora më duke të zequa që është aty përbat lokal Alteos, restorant Alteos, i ka shumë të freskë dhe shumë të mira dhe qëmimet shumë të mira. Edhe sot është e djersh, presoj që të ketë se aty mbushet full, ka shumë njerëz. Edhe, vesha këtë golfin blu se më thoni gjithmonë që reja të shkanë shumë kje golfi, edhe sot doja që të ndihesha pak bukur. Se nuk ndihem shumë mirë me këto flokët kafe, më duke cikur nuk jam mund, si nuk më pëlqejnë, me zi përpres që është pak psikologike, me zi përpres që t'i lyj, ndërko kam rezervuar një takim të Gjena për të bëra të butterfly cut, që është për shumë i famshëm, erë se gjithmonë i preta të dhe më pëlqenë shumë si i rinë, sepse ka marrë Dyson, dhe besi se do të marrë ta një afer, nuk mund të themë më shumë, por kemi rezervuar një udhëtim, kemi prerë biletat, për diku, dhe shpresoj shumë që të marrë Dysonin. Okej, se nuk besi se do të marrë të kjo udhëtimi, se nuk do marrë çantë kastile, tani nuk i tije, të shikoj një oferta të kuizeri sa kushton një çantë dore, se bukur do ishe që ti bëja flokët me Dyson. Ti kisha të bukur, ose do marrë pjasterin, hajte mëse me pjasterin kam bërë nuk duken keq. Nisër 100 herë këtë pjesë të videos të dhe shpesu që tani të jetë video e duhur. Po thoja, që do ikim tani të qojemi, të marim ato gjërat që thash, do bëjmë pak pazar, do gatuajmë, do lajtë dy enë këtu, sepse në fakt dy enë ka do të lajtë kur të vi, do dalim një herë, do shtapime një kafe, është ora 11:30, vajti tani, ose jetësën kjo ora, edhe në ora 2, besë se duhet që të jetë që gjë gati tavolina. Kërkoj u flasë mire bukur, e lyër me pullover, por me pijamka dhe shapë. Duket se na shapër dhe 1.3 euro, do ikim që të hedhim dhe një syve aty. Se pësë dhe të hapur sot. Pardije po, vendosnim po gjërat, po regulloni raftet, besë sot si e djel dhe të hapur. Qi, përshëndetje! Isha palton, por nuk më pëlqen fare kur kam diçka me ngjyrë dhe veshin palto, si është pesh, po edhe palto zis të vishja nuk më pëlqen shumë kombinimi blu dhe zi, këtu pas kam lek. Ju kam thënë shumë gjërë gjithmonë lek në përgjeku. A, erdhe ti, një lekët, ke kokra plot. Muajnë tjetër, Dani, ti ka marrë reja. Azo 2 kilën. Kilështën e madhë. Shiko që ka këtu këti hëngra. Arruja di që kërë sektari vetë. Hajde, Ruqi! E ti di që hëngre. Dani, sa po hëngre. Ruqi e ka gjithmon plot tasi, ka 2 tase. Një me një tasë plot me kokra. Qënë të kokra që ka shumë qef. Por i hamdo njëherë kërë ngele mi keqë. Edhe ka dhe një tas tjetër, atë tasën që është prej Floriri, që është në ushqimin e ti të preferuar, por që unë im hashtë shumë edhe nuk
është mirë që të haj shumë. Shuna ka thënë dhe veterineri, e ka me masë rruqi, se sa duhet që të haj. Se të jetë për këtë, ha, pa fund. Ha, aty larë do të ngjitesh. Jore, jore, jore. Një të lengë shumë, wow! Jo atje lartë, se në nasë tyve gotat e që gjeshi ka vere u aty. Jo atje lartë. Të jetë, kjo ha një të një shimë të lëngshëm. Dhe kokra. Ha. Edhe normale ha dhe një shpur ha unë. Jo, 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 jo atje jore. Ua, wow, më grise palta, më grise. Well, the morning came, said it well. You said the bad will go. Që nga hapur. I think I need to get out of this bed and go out for a walk to clear my head. I suppose that I'll be better off alone. We'll be just fine on my own. Used to call you home, but now I'm just blem dhe disa gjëra. Edhe pse ato frutat e ditit frutat e ditit nuk i mora akoma se dua që t'i ha të ngrota. Edhe do dal prap pas një ore. Mora, i kam futur këtu në qese të gjitha, mora hudër, mora një kola, ne pim gjithmonë një kola të dy. Jo sepse unë kurse i lek, po edhe kur ikë në lokalin nuk shu, them unë një ujë. Jo, se në lokalin se kam shtu një të gjithë. Se nuk dua që ta pi një kola të gjithë vetë. Madje nuk e pi dosë, se kam a shumë qetë. Në gjithmonë në shpi kur do bëjmë në një drejkë në një darkë, një marim ne. E pim gjusë mund, gjusë me dashuri. Ma i e pi të gjithë, madje pi dhe një tjetër, po. Në dua shumë qetë. Të konsumën në gjera që s'na bëjë mirë. Mora këto për roba, për të hequr qimet, ku mora tek 1.3 euro, edhe mu duke në gogja mirë, janë këtë për gjinse, fustane, divane, dhe për gjaketa, se dhe mësë për palë, për të njërë në qimet e harus. Këto, kjo ka 3 copë, dhe një copë ka 20 fletë, gjithashtu, nga problemet të të kafsh janë qimet, janë dhe këto, që janë kastile për qimet e kafshve, të matës ose të qënushit. Edhe këto kam 3 copë dhe kam 10 fletë një nga këto. Tani, këto kam më shumë, njëti qëmimishtë, edhe po flisim e të dashërin dhe po i thoja këtë marë, këmë sugjeron, ma i tha ata që ka më pak dhe bë më shumë lekë se është për një për këtë. Ne se për i marë të dyja se këto asë një nuk janë të e për duhe një gjithë në ose dhe mos. Kur ke kafshë, kur s'ke kafshë, duhe me pëtur. Mora pasta një sfinger, mora këtë. Ne se këto unë ndroj shpesh. Mora pasta këtë furqë, që thash ku mund të gjenjë furqë për flokët, ishte kjo më tha që këtë 1.3 euro. Kështë të gjambo, më dërguan shumë faqe që ishin furqa kastile, plus pashe dhe tek farmacia, kam bërë një porosi, por thash për provoj dhe njëherë këtë, është këshu furq pak me plot, një dhe për të kapur, ruqi në hot këtu në lëvizje kamra. Ajde ruqi ti krefi pak flokët të, që fëse s'më bëm pun mua, do të i bëj ruqit, e shumë mund, edhe pse ruqi ka 2-3 kërëra. Tek sektori flokëve i mora, e mora këto. Ta përdorim dhe do t'ju them për të bërë ato topuzi. Këri parasysh që një gogja cute. Që është bërë gogja viral edhe në Instagram, se në TikTok unë nuk kam, po beso se edhe në TikTok dhe e të bërë. Ruqi, hajde këtu. Na, në qo, që e si ruqi. Morëm dhe patate, për t'i skuqur, ose do bërë pure, nuk e kam e ndosur akoma, dhe një salat jeshile. Ka e zhjëra morëm, kushtuan dikut e 12.000 lek.
Do dalim prap, që të marim frutat e ditit. Tani duke qëndruar në Instagram, se kshu e kemi, ulem i pak dhe me pritë të qetësohen 5 minuta, duhet që të bëj një video për çantën polen. Një reel sepse duhet ta bëjmë patjetër, që kshu po ndrohem se nuk dua që dal me këtë bluën, se nuk shkon me polen, nuk e di çfarë do vesh, një gjë gri. Mendoj se kafja shkon me green, edhe po i hekuros, po i bëj gati dhe të bëj video një reel. Ne po bëhem gati, vesha këto gjyrat e tokës, pantallonat që kam bler tek Bershka, këtë bluzën nga HM-ja. Gjithashtu kam këtë ripin nga Ralph Lauren, edhe më pëlqen shumë sepse mund ta mbaj në dy kolore dhe sot do përdorim gjyrën kafe, mirë që kemi edhe polen që është kafe dhe ka afërsisht të njëjtën ngjyrë. Plus jemi edhe me gjyra tokë dhe shkon më shumë se sa. Zeza, va sugjeroj të ripin shumë i bukur. Unë kam marrë në Zalando. Ja, kam marrë, më ka porositur e rëse, se më nuk e sa marrë shumë vesh për porositur jashtë, më mirë dhe mirë se mi porosit shik. Me logarin time të bankës, edhe që më supej në engabim për pjesën e adresës. Thjesht duhet i bëjmë një vrim tjetër kësa, të të që pak. Tje ku bëjnë këpuc dhe ripa, se nuk duha që t'ja bëj vetë, se kam frikë më se prish. Ja, kështu duket shumë bukur. Edhe, thjesht, dhe bëj rrëllësit që farë më kaset bële. Ne kemi parë këtu. O, kjo të këshu, kjo plus s'ka duhet të regullim që. Unë e kam treguar këtu në YouTube që farë më kaset, që këshu, po vazhdoj tani me pjesën Instagram. Flokët këshu si me volum, i krehi mirë e mirë dhe paluket pak lartë, kjo stili Old Money. Në vendosim edhe vazë gold, s'po hapdot këta. Okej. Që mi ka set polen, edhe besu se do shkoj shumë me gjithë pjesën e veshjes edhe flokëve, se bëhemi piks. Hymë në karakterë. E me një dorë mbajmë kamerë, me një dorë lyemi. Kështu. Këto shkëllqyesin, ka marrë tek Rossmani. I ka ikur fare shkrimi, për më duket se nga mi blind. Në mjetët e punës, tripodin për telefonin, që të këte mu e ka marrë 2 euro, i kam bler vetë se gjërë. Ju thashë që do gatuaja, do bëja gjërat mira e të gjitha, bajti ora 2, akoma s'ka bajti peshku, tani do dalim vrap e vrap, ndërko as patate, as salat, as gjë, më mori pak kohë rilëci, e postova dhe të dalim. Ja tani me ngjyrën vesh, ndihem me vetja, edhe ndihem shumë bukur. Se kam fare qef kur vesh në një ngjyrë të hapur dhe këtu kam ndonjë ngjyrë blu ose ndonjë ngjyrë tjetër. Jam me fiksuar në ndaj ngjyrave të hapura edhe lëre bukurim, po që nga ka qaftot. Edhe i dashurim kështë arritur atë këtu të lagja afer dhe i thash ok, pim një kafe sa të na piqen karkalecat edhe o këta podi edhe pas ta i kemi në shtëpi edhe ashtu do t'ja pëjmë. Besë se të vënojnë ato 30 minuta se unë jam shumë e organizuar për këto raste dhe për këto punë. Jo tashën që dola me vonesë. Na, kishte karkaleca, kishte këta potë, ta do pristi një orë, ishte e rrada ose një orë minimumi që të piqe në zgarë. Dhe tham nejse, po i marim dhe po i skuqim vetë. Për një orë në ratë fikët. Në ratë fikët. Shtu. Morëm bukë. Morëm ullin. Do me japë shpak dhe ato? Dy. O këta pot dhe kërkaleca që i morëm të larë. Morëm 19.000 lekë së bashku. Edhe tani pondrohem dhe do nisim që të gatuajmë. Gjithashtu kemi marrë dhe një kohë. Kjo ishte ngritja në profesion. Që do vish do lyhe shpin tim. Edhe do lyhem këtë pjesën këtu edhe të satë tjera që na është dërë pak. Ikën se kemi të përdojë. Pa. Unë po ndërojmë. Hiqin njerë pastrojë vendin, pastaj lyhej. Rea, ty njove ja. Qikoni qëfarë bërë, nuk i hesh këto. Në vajzaj që të ndërojë. Dhe shikone që farë po bëm, po lyën mërin. Po heqim pak atë njëllën aty që u bë, kur bëm raftin.
Ani do njësë që të gatuoj, se na mori urjava. Kjo ora 3 njerëz e unë akoma nuk kam hapur fasting. Dhe do thoni ju a kam rëndë një kile. Nuk jam peshuar se gjithmonë kur kam dalë, kam qenë me këpucë, me palto, me gjëra, duhet të iki me rroba shtëpie, rroba shumë të leta, që të iki peshojmë që ta gënjej pak veten time që kam rënë një gram. Isha 65 kg herën e fundit para 2 javë, do iki peshojmë. Që se s'kam rënë kile, do e lë fasting, do hasë më shirën shumë. O, që bërë ti? Që kemë? Nisë, këj po vazhdo. Kulloj. Kulloj, kur ta shumë pastroj vendin, jo. Nice, po, gatuaj. Oh, bravo. Hëngrëm dhe gjërat e mira, bëra gati porosit. Kam e disa të tjera këtu poshtë. E thujem parrigën fare. Që ju thash djenë të rarropa të klaki mu shok. Kanë gjerur të disa gjëndje, më ndishtni. Dhe tani do ikim të heqim make-upin. Gjithë sa të vi postieri. Është ora 7:30. Dhe gjithashtu do ruhemi. Se kur bëj make-up më bëhet gogja... Nuk më... është shtresa e make-upit super e pastër. E do heqim qimet këtu me brisk. Na ta që janë ka stile. Tani do ikim të heqim njërë make-upin dhe do nxjerrim fityrën në dritsen më jarri dhe mustaqet këtë vatat e krosmani sepse më operacionin e hundës. Që më shkurtua hunda, tani më ka dalë qimet e hundës këtu dhe në gjajnë këtë gja kejse i kam dhe të zeza. Vajta dhe korosmanis e më thajrë si është një pajisje që ti heqë shu zhëbëzhëbëzhë. Pashtë dhe porosis të këtemu se nuk kishte të korosmani. Ishin baruar, më tukët se ishin dhe përqime të veshit. Se me dyll ose me piskatore nuk mund t'i heqë sepse normale është plak hunda, kur e kap më dhëmë dhe nuk mund të treqë do të shkë. Në, zoti mal. U me si e kap e kur e kap në një përdashja fort. Kam friki me të heqime të hundës. Edhe normale, pa e bërë operacionën e hundës, më duke që me dimshme të heqime të hundës. Po juve, e kemi hadhe, kemi probleme. Tani do ikim të heqim make-upin, si që thash. Do ju tregoj edhe produktet që unë përdor për heqen e make-upi. Gjithashtu, na ulane dhe roba, do ndejim. Më falni për këtë zhurmë super acarusa. I këtë heqësin e make-upi nga Kodalia, që është si krem, noton që i jap mund 7 nga 10, nuk e se ta heq shumë mirë make-upin, mendoj se jam më të mirë ato vajoret. Plus kam edhe një tjetër një balm, që është ky nga Honey Bee, nuk po fokuson, po është shumë i mirë. Ndonjëherë heq me këtë, ndonjëherë me atë. Thjesht kjo më jep një ndjesi që fytyra është pak më e butë, edhe nuk është se vura fondatin sot, vura vetëm korektorin që bleva, edhe thjesht pjesa e qërpikve tani për të hequr. U ankova kotë se shumë mirë ma hoqe make-upin, edhe gjithashtu përdora këtë larsin, që gjithmon ku i dashurim për vjen këte nga shpja ime, thot do laj fytyru për të larsin, ta bëj fytyru në butë si që ke ti. Edhe është vërtet shumë mirë, është në formë shkume dhe ju a super sugjeroj. Tani marrim armën e ftohtë dhe ruhemi. Duhet që ta mendoni shumë mirë para se të ruani fytyrën, nëse do përdorni një brisk ose nëse do përdorni mënyra të tjera depilimi, sepse në shumë raste nëse keni qime të zeza, atëherë do ju atrashin më shumë dhe do t'ju do ju duket më shumë, por unë kam një qime të bardhë, shumë të hollë, kam mustaqe dhe nuk duket fare. Thjesht dua që të duket fytyra sa më e pastër kur bëj make-up, nuk është se kam fare probleme edhe nëse duket, sepse thash që nuk duket keq se është bjond. Dhe kam një vit e gjysmë që përdor briskun vetëm një herë në 3 muaj. Që i hoqa qimen, nga cmova dhe dy puçra këtu, do e lajmë fytyrën vetëm me ujë dhe do aplikoj hidratusën tim. Dhe pak buzët me skrab.
vazelin për buzët. Tani është koha për kremin e natës, përdor këtë nga Kodali. Afërsisht kam marrë gjithë linjën e kësaj. Rrojmë. Bëjmë edhe qapën. Qapën. Ja këtu që shty me një pudër. Ja pra, kjo ishte edhe rutina ime e darkës, aplikoj edhe disa produkte të tjera, por për shkak që hoqa qime, vendosa vetëm një krem hidratus. Dhe ne do shifemi në videon tjetër, sepse si që kuptoni, mbaroj videoja. Paqim, faleminderit që ndoqët, mos harroni një subscribe, sepse më ndihmon shumë. Ciao!